Gjoksen drejt vushtrisë si kampion apo do t'ju duhet që të presin edhe sfidën e fundit, cila do të është, do të ishte sigurisht jashtëzakonisht interesante. Dihet tashmë sfida e fundit e Llam Kollësit është me Prishtinën, me rivalin direkt për titull. Ka bon në Padrin Rashica me këta pasem. Që kujtoj edhe njerë që mesën ka ora 16:00, një orë para sfidës me ndërmjet Kosovës dhe Senegalit. Do të kemi emisionin koha shtes, folim edhe për ndeshën e përfasusës tonë, po ashtu edhe për sfidat që zhvillohen këtë javë. Shohim këtë topër para, Lushtaku e ka kthyer mjaft mirë Prekazi. Pra do të flasim për xhiron e 32-të të Raiffeisen Superligës. Ndesha do transmetohet nga ora 17:00. Ndërkohë që edhe më pas do të kemi intervistat dhe gjithçka tjetër vetëm në Super Sport Kosova. Në Super Sport High Definition. Milot Rashica. Në pasimi mjaft i mirë për Valtrin Rashicën. Situatë rrezikshme mund të jetë kjo. Provon deportimin e ka kthyer. Goditja me të majtën 1-1. Dior Zabërqa para Zon Lapkos. Minute 47. Çfarë them publiku në Bajram Aliu. Super, super zëvendësim i Bekim Shotanit. Para Zon Lapkos në start të pjesës së dytë. Dior Zabërqa. Shojmë dhe njerë. E ndalë topi këtu Valdrin Rashica. Arkimi është i lartë. Erdhe me shpejtësi dhe provoj këtë të majtë perfekte. Drenica 1-1. Rikthehet sërish. Skuadra nga Mushtria Shal avanco për para. Milot Rashica. Goditja shërdevi jotë. A përfundon letë në duarte Burim Sadikut. Një gol i shënuar në një moment vendimtar. Shikoni festën e publikut në Safir. Start perfekt i pjesës së dytë. Rrezikuan mjaft me këto pasime në mbrojtje lojtarët vendës. Shica blokohet topi. Pas të rrymë pasoma në qendër Dior Zabërqa. Gja topi ti mirë për Milot Rashicën. E ka ndalë topin, ka një dërryrje. Jo, thot qyçtari. Gjithë shke regullës si pas dhe Besfort Kosumit. Shtyër pas një lëndimit të gjatë 8 mujor. Milot Rashica. Ngritë tani nuk ka problem. Njërë të moment ja dhe Rama pëso gol skuadra e ti 2 minuta pas fillimit të pjesës të dytë. Shojmë njërë arkimi Valtrin Rashicës dhe majta shumë e sakt. Dior Zabërqa, gol shumë, jashtë zakonisht shumë i rëndësishëm. Por duhet edhe një tjetër për të siguruar titullin. Këta Ibrahimi. Rifaj lë topi me skëmbe. Don Pasoma, jashtë mire ka kontrolluar. Dior Zabërqa në qendër për Mehmet Gërxhaliun. Dalin rjedhshëm skuadra Llamkos. Osmani. Arkimi është mjaft i mirë. Nuk është larguar topi si duhet. Tjetër goditje. Sërish. Zabërqa. Super zëvendësim. Kuadruar në pjesën e dytë në vend të Bajram Sushakut. Fakt për i dy zëvendësime treneri Bekim Shotani. Kënë kontruar me Loj Fatozin Ullau dhe Dior Zabërqën.
vend të Besart Veselit dhe Bajram Zushakut. Tjarë Temini. Gjatë topi mjafti mirë, Rashica në qendër Shala. Topor Zeynu Laon. Nuk e ka kontroluar mirë. Nërgon topin Cakaj. Paolo Temini. Pjot Rashica blokot për pjekja për të pasuar. Gjësës i zapër 6-2. Një Rashica. Kulazin Gashi. Lushtaku. Se ta iri për para, pasimi është mjafti mirë, pozicioni regull. Ta Rifaj në kraun e djath. Rifaj guditja, spak e sakt. Kosu kemi një reagim nga Arlindi. Granit Arifaj do të largohet nga loja në vend të tij Fisnik Lushtaku, zëvendësimi i parë të Drinicës. Në një këtë moment, është një mundësi mjaftë mirë për Drinicën. Pjekja e pasaktë Arifajt. Largohet shënues i golit të Drinicës. Granit Arifaj. Vend të tim Fisnik Lushtaku, një lojtar me tipare defanzive. Ishte momenti. Shala ndal mjaft mirë, avanco për para, pasimi për Zeynu Laon. Rrën Fetaj Ibrahimi, ishte offside, gjithsesi faton Zeynu Laon. Pressing lojë skuadrës së Llamkos në pjesën e parë. Ta Ibrahimi. Rezikuar faul në të. E në rire pali juar në Kreshnik Lushtakun. Shkoni publikun. Shpërthyen pas golit të shënuar nga Dior Zabërqa. Arlind? Granit Arifaj ka pësuar një dëmtim, kështë arsia për shkak të zëmëzim. Shëmë të arkem të kapuar Kreshnik Lushtakut këtë herë. Përkoshë do tjetë një munges mjaft e madhe e Granit Arifajt për trajnerin Fadil Rama. Geci para Shales me kok. Osmani. Lushtaku mjaft mirë te shkëlqen Lushtaku. Shani në qendër, Tahiri. Në rrën mjaft mirë pasoma, Gashi lufton mes dy lojtarëve. Bukur e mendoj pasimin për ndali, pikërisht Hysen Tahiri. Zempejta. Të pikëthyrë prapa, Geci. Me mjaft qëtësi, bukur të dukazin Gashi. Dukazin Gashi pasimi është mjafti mirë në të majtë. Dukarin Fisnik Lushtaku, ndërjyri është mjafti mirë e alëbër prekazit. Shtë ndërjyri e pali juar, thot, pes fort konsumi. Shala. Rynket si mjaft mirë. Fisnik Lushtaku në qendër topi. Geci dhe Gashi.
Kalon mjaft mirë pranë Dior Zaborxhës. Gjithnjë dukagjin Gashi. Po bon goditin nga distanca. As pak e rrezikshme. Talje të lartë e minit. Jo frot zonës e mini, pasimi nuk i del. Kreshnik Lushtaku. Qandër topi, Qemal Elshani, pra pa pasimi. Keci në të majtë, mjaftë mirë për fisnik Lushtakun. Me të sakta të lojtarëve vendës. Shtaku tani ka umbur topin në qendër pasimi. Shala, bukur topin në krah për Valdri Rashicën. Rafon me shpejtësi. Kalimi është mjaft i mirë pranë Gecit. Arkimi në qendër, nuk shkonte Zenullau topi. Topin e mini mjaft mirë. Milot Rashica. Kimi me të jashtëmën perfekt. Ja mundësia Shala. Rosti këtu dhe çfarë po ndodha, ka gol po. 2-1 Llapkos. Minute 57. 2-1 avancon skuadra nga Mushtria. Shënon bashkim Shala golin e tij të 6 në këtë edicion. Festa është e gjitha për skuadrën Mysafiri, ja dhe Florent Zyveri. Proteston portieri Purim Sadiku. Ikoni shpërthimin e tifozve Mysafir. Llapkos 2, Trenica 1, shojmë dhe njerë. Arkimi perfekti Milot Rashicës. Shala nuk arriti da shfrytëzonte për të realizuar. Gjithësi shikoni Gecin, zësi nga trot, largohet së pari topi dhe më pas bashkim Shala arrin të realizoj golin e dytë për skuadrën e tij. Dhe nga 6 gola sa ka realizuar, ky është më i rëndësishmi në këtë edicion. 2-1 Llapkos. Shpejt, shumë shpejt rikthehet skuadra Mysafire, vjen Arkimi. Nuk është askush nga lojtarët e Drenicës për të rrezikuar. Ky është rezultati që nëse mpa deri në fund e bën kampion Llapkosin. Shemsi Osmani. Ndërryri asgjë, vetëm fundore. Po shkoni se si thyet flamur i këndor. Shemzi Osmani krijon probleme organizatorve me atë situat. Shemë njëse do të mund të regulohet pak të mpërta vazhduar të sfit. Shemë dhe njerë. Merën masa. As të pak të më për të improvizuar diçka. Vajdrin Rashica vazhdon të jetë jashtë fushës. Arlind? Ka probleme me shiritin e kapitenit. Vajdrin Rashica dhe ta një gjyqtari të sportë kësu një denëndim. Dyshoj se gjyqtari lindë di më mirë sësa kapitenit të vendosat të flamur atë shirit të kapitenit. Gjithsesi, ky është momenti vendimtar. Bashkim Shala realizoi për 2-1. Presim çfarë do të ndodhë në vazhdim me Mini me topin dhe nisët.
e mjaft shpejtësi. Kalon edhe një kundërshtar, dërryrja e Gashit, ka karton të verdh, rrezikon Gashi. E fal këtëherë Besford Kosumi. Është nduar. Jo vetëm me Mini në cilën ndërryn, por edhe Dugazin Gashi është nduar. Shikoni këto. Ka rrezikuar shumë, jashtëzakonisht shumë Gashi. Në kartoni dytë i verdhë do ta nxjerrë nga loja. Topin Valtrin Dashica, do të kemi Harkem drejt zonës. Janë dyra Rashicët aty, Valtrini dhe Miloti. Uan shkurta se me shalën Valtrin Dashica, avancon për para. Shala Milot Rashica, kemi me të majtën, jo e rizikshëm. Prekazi bukur prapa. Tahiri i pavarejtur në pjesën e dytë. Ata Ibrahimi ka humbur topin, por Gashi është aty për ta kontrolluar. Bejta u me topin Saresh. Zeynullahu nuk ka pasim dhe sak për Rashicën. Mirë Lot Rashica, topi për para. Zeynullahu, rrëja është mjaftë e mire, cakajt. Tahiri. Gjatë topi Gashit, mjaft i mirë për Fisnik Rushtakun. Vrotë dhe Pejta, pasimi mirë në qendër, Elshani. Tahiri me këtë top djathtë që nuk është e sakt. Shkëndzen Lushtakun. Bejta me kok. Fisnik Lushtaku. Ur pasimi për Dior Zapërgjën. Zeynullahu vron topin mirë. Shala është sakt pasimi për Valtrin Rashicën. Dërzuar në rivën janësore, kanë qëtësuar lojën, sidomos Lamkos, pas e përqis 2-1. A i goli shënuar nga Bashkim Shalja, mund të jetë vendimtar deri në fund të kësaj sfide. Mund të jetë titullit. Por presim dhe shonjë qëfar do të dollë. Teksuar se Lamkos foluan me shumë ungesa. Pasun muësin kryesor Lapinot Osmani që ka 9 golat e realizuar. Pasemir Zenelin që ishte një lojtar në tërmë të rëndësishmet.
pa Faruk Statovsi një mesfushor venditar, e po ashtu dhe pa Alban Dragushën, që ishte shumë i rëndësishëm në fazën defensive. To për para mjaft i mirë, pozicioni është i pa rregullt. Përfaton Zeynullahun, gjithsesi e pat intervenimin për çdo eventualitet të Furim Sadikut. Pejta. Kashi nuk arrit të ndalë si duhet. Milot Rashica, vërtopi mjaft mirë. Bukur pasimi. Cakaj sërish, vendimtar. Kashi pasimi në qendër për Kleshin Klushtakun. Tefeta Ibrahimi merr topin, tani shohim çfarë do ndodhë këtu. Prekazi spastron zonën. Milot Rashica. Zaporja shtyn më njëherë përpara për Faton Zeynullahu. Dëshmojnë edhe golin e tretë skuadra mysafire. Gabon Faton Zeynullahu. Pejta. Të më këtër prapa, shkelzen Lushtaku. Kush Kosova ka barazuar ndaj Ferru Nikelit 1-1. Që në ndërhyrje në Kreshnik Lushtakun. Për këtë rezultateve të tjera, Ferizaj i Hajvalia 0-1 pas pjesës së parë. 5-3 fshat 89 1-1 Fush Kosova dhe Fermekeli 1-1. Ndërkohë që 5-3 fshat 89 janë 2-2. Tani shumë gola, ndërsa Drita dhe Trepça vazhdojnë të luajnë baraz 0-0. Nuk largohet për disa çaste jashtë vijave Kreshnik Lushtaku. Ibrahimi. Gashi, pasimi është mjaft i mirë. Ibrahimi nuk arrit të pasojë saktë. Milot Rashica. Gjatë topi. Mjaft i mirë. Ndryn Azem Bejta. Ndërkohë që Drita ka realizuar ndaj Trepçës 1-0. Sërish prekazi para Lushtakut vendimtar. Shala e mban topin në kontroll. Gashi. Kanë ndërhyrje në Hysen Tahirin. Duel 2 numrat 7. Çopë top të mirë për Kreshnik Lushtakun, e ndal mjaft mirë. Shumë litara afër ti, mund të deporton të Ombor Rashica. Gashi.
Mjaft i mirë pasimi sërish për Milot Rashicën. Në qendër topi Zabërqa. Hapat loa në krah, frot Shëmsi Osmani. Vazhdim Rashica ka topin. Kërkon hapësirë për goditje, provon. Parë ndal Faton Zinullahu. Një 10 minuta nga fundi. Të dalë të Kreshnik Lushtaku, të rëshqet. Dior Zaborgja. Kërkon zëvendësim, Kreshnik Lushtaku duke të nuk do të mund të vazhdojnë gërësit. Keci prapa. Pejta. Kombinime të sakta të skuadrës vendëse. Faul i shkaktuar nga Zabërqa, ndërkohë drita shënon edhe golin e dytë ndaj Trepçës 2-0 në Gjilan. Mundësi për një goditje nga distanca të Dukazin Gashit. Goditje do të shënoj golat nga kjo largësi. Kjo është për të haruar. Nuk e ka motivin që ka Lamkos skuadra Drenicës. Të ndëruar shikues, pozita e pestë, 45 pik. Nuk është se ka ndonjë synim për pozitat e larta në tabelë, pavarësisht se për pozitën e 4 të mbase mund të luftonte. Shkëlqen Lushtaku. Osmani avancon për para mjaft mirë. Gjithë një Shëmsi Osmani. Dëryri është dhe pali juar e kjecit. Shkën këtu ka probleme Kreshnik Lushtaku. Kërkoj 2-3 herë që të zëvendësoj. Baselindi mund të njëftoj për detajet. Konfirmoj largimin e Kreshnik Lushtaku, do t'inkuadrohet në vend të ti Kastriat Mehmeti, ndeshja e parë për të sigurt. Sigurisht ka hapësira për zëvendësime të tilla trajneri Fadil Rama. Kuadrohet në lojë Kastriat Mehmeti. Debuton këtë edicion me fanelën e Drenicës. Skuadrën e parë. Bejta, shtym për para. Shkëlqen Lushtaku. Elshani. Ka pasim të sakt nga Geci. Bukur shkenzen Lushtaku pra ndy lojtarve. Fisnik Lushtaku. Meti nuk arrit në dalë topin. Gërgjaliu, ka këthyër të prekazi, kombinojnë sak të tarët të Lamkos. Rezultati ju e pëqetësi në këto 5-10 minutat e fundit.
Riza i ka barazuar dhe jaj valis 1-1. Kemi karton të verdh. Shkot Arbor Prekaz i cili është lënduar. Ka marrë goditje në fytyrë në momentin e përplasjes. Shikoni këtu. Të laj e fillimisht fytyrën në më pas. Top në shkot me karton të verdh. Do t'jeti pari për lojtarët Mysafer. I ndarë nga gjyqtari Besfort Kosumi. Zelë në shtaku Gashi. Pasimi është mjaft i mirë për Feta Ibrahimin e mban topin brenda vijës. Ibrahimi ka tepruar me përpjekjen për dribluar edhe Lear Teminin. Gjithë një mini Faton Zinullah utoni topin në të majtë. Mundësia për skuadrën e Llamkos në rrymë. Gashi Arlindi ka një reagim. Për momentin Drimica është me 10 futbollistë në fushë, që Maj Leshani duket se nuk do të mund të vazhdoj lojën për kaditët e Rustem Dobra për të inkuadruar në vend të tij. Në tjetër lojtar i rëndësishëm i Drimicës që duhet largohet pas Kreshnik Lushtakut Tajri ka rindë dalë prane Don Pasomës. Gërgjaliu Ljotra Shica. Nuk i del pasimi Arlind. Duke se nuk do tjetë Rustem Dobra, por lau i ti Shkodran Dobra që do të ngadrot në lojë në mëndë të qanët. Topi këtë e rëzik shumë tani Shala ndërjën para ti Ismet Cakaj Zabërgja Mehmeti. Njerë para ti Pasoma. Son për para mbrojtë si skuadrës e Llamkos. Gjithë një e Don Pasoma. Milo Trashica në të majtë. Kërkojnë gol në siguris skuadra Mysafire. Shala mjaft mirë. Ndaj topin për Shemsi Osmanin. Me tri Trashica. Arkimi Osmanit shtylla dytë. Bukur Feta Ibrahimi. Edhe momenti për Shkodran Dobrën. Ta ka umbur topin Valtrin Rashica. Pasimi është mjaft i mirë. Pozicioni rregull. Shala, ja mundësia. Shala, pasimi në qendër. Rasti Rashica. 3-1. Milot Rashica shënon edhe golin e tretë Llamkos. Ky mund tjetë edhe goli i fitores për fundimisht. 3-1 Llamkos. Minute 79 for jel. Milot Rashica, kjo është vetëm goli dytë. Pas rikëthimit e skuadra Llamkos. A festa e saj vëgluse. Shkënimi është të portjeri Burim Sadiku shumë dhe njerë. Të pozicion të Bashkim Shales i cili avancoj. Pasimi është e perfekt. Por Milot Rashicën e majtë ati që nuk i e pëshantës. Purim Sadikut, Drenica 1, Llamkos 3. E përsi shumë e lartë, me shumë e vështirë për të arritur nga skuadra vendëse. Llamkos shumë afër që të siguroj titullin e kampionit. Por presim fundin. Shemsi Osmani avancon për para.
në ndërhyrje. Goditi dënimi për skuadrën nga Vushtria. Valdrin Rashica. Shala prapa. Beti, mjaft mirë dhe rrymë para prekazit, por zërë e shmbrojtë si lamë kështë ta ketë në kontrol. 10 minuta duhet të mbatë skuadra e Lamkos për të marrë dhe 3 pik, për të ngjitur në kodën e 61 pikve dhe për të siguruar titullin e kampionit. 1-0 para fundit. Tjetër Akim Garlindi. Do të bëhet zëvendësimi në fundit edhe te Lamkos Kosova. Armendi Ibrahimi do të inkuadrohet në lojën e vend të Milot Rashicës. Valdrin Rashica avancon, është në zonë. Rashica provon ta kthej. Det korner. Viteti për skuadrën e Pekim Shotanit. Ku tani po zëvendësimi. Largohet nga loja shënuesi i golit të tretë, Milot Rashica. Në vend të tij Armendi Ibrahimi. Ky është zëvendësimi i tretë i Pekim Shotanit. Shënoi gol në tret të sigurisë dhe qetësisë deri në fund. Shala pran topit. Markimi është i lartë. Dërynë në Shkodran Dobra. Mehmeti. Shkodran Ushtaku. Sën mjaftë mirë në mesin e fushës. Hussein Tahiri në djath. Duk a qinë Gashi, provoni pasim dalit fillimisht nga Shala, por e ka në kontrol Azem Bejta. Gashi. Sili për para, ndërën Emini. Mendi Ibrahimi më pas, ka faul. Në favor të skuadrës së Drenicës. Në ngot. Hussein Tahiri. Dhe flamuri e skuadrës së Lamkos që valvitët. Shonë qërë të cilë kjo ndër prerje. Fisnik, Lushtaku është pranë topit. Ka një top të devijuar tani. Shkelzen Lushtaku. E largo topi nga Valdrin Rashica. Ja dhe Rama, i cili shko në bank. Ishte përsi në pjesën e parë. Skuadra vendose, por më pasur i këthi në dytën. Lamkos, Shkodran Dobra. E umë topin, pas i kalon dy futbolist. Pasimi në drejtim të Faton Zinullaut, ka dalë portieri Sadiku. Asoma, ka një ndëryrë dhe ajti. Topin e të majt për Eminin. Ibrahimi. Provon të shmang cakajn. Shka këtën faul. Shikoni këtu. Kartoni verdh për Burim Sadikun. Thank you.
I gjatë topi për para. Nuk arrin Shkodran Dobra. Shemsi Osmani në kraun e djathtë. Gjaliu jemi futur në 5 minutat e fundit të kësaj sfide. Treven Javadson Lamkos Shumafor që të siguroj titullin e kampionit për herë të parë në histori të kësaj skuadre. Për pak nuk arrin në të me Meti të përfitoj. Fisnik Lushtaku apët me Meti pasimi në kraun e djatha. Ahiri ofrohet. Devimi rëzikshëm tani, me gjitha të Floren Zymberi e kanë në kontrol, mjaftë mirë. Roqë gojë së pas sfidës, të tjeni me kolegun Arlin Sadiku dhe me intervistat e shumë akterve. Të kemi një zatje paksa të programit. Për të marë emocionet e skuadrës Lamkos, cilët janë shumë afër që të fitojnë titullin. Goditja me Metit blokot. Artemini ka kthyer topin prapat e Pasoma. Valtrin Rashica rën Asen Pejta me kong të vion topin. Shala apët njaftë mirë Armend Ibrahimi, pozicioni është i regullt. Gjithë një Ibrahimi, Kimi Eminit, ka thonë Shemsi Osmani nuk ka rrit topin, shumë i fort. Keci dhe Shkelzen Lushtaku kombinojnë në mbrojtje. Ishte ndeshja vendimtare të ndëruar shikues të skuadrës së Lamkos. Deri më tani arriti ta kontrollonte me mjaft qetësi, me mjaft siguri. 3-1 avancon. Janë momentet e fundit. Alla Bekim Shotani, i cili mori drejtimin e skuadrës pas largimit ose më sakt suspendimit të Ismet Munishit, cili për shkak të problemeve u suspendua nga komisioni disiplinor. Por ishte pikërisht Ismet Munishi që edicionin e kaluar nisi të krijonte një skuadër të fortë, e cila pati një gjysmëfinal fantastik. Në vjesht, pavarësisht se në pranverë kishte mjaft vështërsi, arrin që sot në stadiumin Bajram Aliu të jetë shumë afër që të siguroj titullin e kampionit një gjiro para fundit. Fisnik Lushtaku provon të majtën, intervenon mjaft mirë Florent Zymberi. Është vetëm korneri dytë për skuadrën vendose, por 10 minuta e fundit e kosë rregullt. Bejta, gabim markimi. Kemi ndryshim rezultati në Gjilan, 3-0, Drita Trepsa, nërkohë që dhe Hevalia ka rritur të realizojnë dhe i Feri Zajt 1-2. Një fitore shumë rëndësishme e skuadrës e Hevalis, që do të gjitë një kuotën e 44 pikve, e tani përfundimisht do të mësojmë dhe skuadrat që do tjetë në barazh, do tjetë Trepsa dhe Feru Nikeli,
sigurisht nëse rezultatet të besin këto deri në fund. Shumë nëse do të kemi shtes në këtë përfundim, Valtri Rashica. Prapa Zeynullahu. Marë topin Drenica, Jusen Tahiri, mundësia për shënuar një gol. Prekazi, thot jo me atë ndërhyrje, mjaftë të mirë. Pozit jashtloje por Armend Ibrahimin. Një minut shtes. Kërkon qështari 4 të kreshtik Vula. Presim fundin. Shkëtëzhen Lushtaku. Tjetë një dit sigurisht historike por skuadrën e Llamkos Kosovës, por qytetin e Vushtrisë. Skuadra e tyre futbolit do të siguroj titullin e kampionit por herë të parë në histori. Merr topin Lushtaku, kanë ndërhyrje thot gjyqësari Besfort Kosumi. Tu të kthehet sërish. Kalon tashmë 20 sekonda nga minuta shtesë, presim fundin. Ndërkohë që vazhdon kënga e skuadrës së Llamkos në tribun nga publiku i shumë që ka udhëtuar nga Vushtria për të përkrahur skuadrën në ndeshjen më të rëndësishme të këtij edicioni për ballë Drenicës. Ishin 2 minuta shtesë në fakt. Konfirmohen tani. Rrgo topin e Rivonia Ansore. Drodon lartë e mini me duar. Brahimi shtyn për para. Kontrollon Geci, ka këthyr të portieri Burim Sadiku. Kaluar tashmë dhe minute e dytë shtes. Presim sinjalizimin e fundit në gëtësvi të gjyqtarit Besfort Kosumi. Presim me padurim shigurisht edhe tifozët për të mbyllur sfidën. Shala nuk arrit të deportoj. Gashi. Nga këthyrë prapa var, prapon aty e Vadrin Rashica, shikoni këtu Burim Sadikun dhe e kam byllur këtu. Llamkos Kosova është kampioni Kosovës në futbol për edicionin 2013-14, por herë të parë në histori të kësaj skuadre. Shikoni festën e publikut, është historike. Herë e parë kampion në një sezon jashtë zakonisht të gjatë dhe ato mundimshëm për skuadrën nga Vushtria. Me momente të mëdha dhe momente të vështira, 61.4 para Prishtinës, para gjiros së fundit që zhvillohet javën e ardhshme. Shikoni, jam futur dhe publiku në fush për të festuar së bashku me lojtarët. Ju thash edhe më parë, është një ditë historike për skuadrën e Vushtris, pasi fitojnë për herë të parë titullin e kampionit. 61 pik, kanë mundësi që edhe në ndeshjen e fundit të rrisën numërin e pikëve, gjithsesi është momenti i intervistave. Japim fjalën kolegu Tarlin Sadiku. Falënderit Vlerëm, jam këtu me Bekim Xhotanin. Bekim, urime për këtë titull të kampionit, keni luftuar mjaft që nga fillimi dhe si janë emocionet dhe ndjenjat në këtë fillim të titullit kampionit fituar? Po, është një knatësie pa përshkrume, kur dihet pas 33 gjirove, faktikisht 30 gjiro kemi qenë në vend e parë, ka pas batica dhe zbatica, ka pas probleme të natyreve të ndryshme, po të gjitha këto ne i kemi përballuar me punë, angazhim, i kemi qenë shumë homogjen në ekip,
edhe staf, edhe lojtarët, edhe të gjithë këtë kemi arritur një objektiv që kemi pasur që nga fillimi, do me thonë nuk ka qenë një objektiv e cila ka lindur gjatë kampionatit, po ka qenë një objektiv që pikrish gjatë lojës barajit, kure kemi pas me Deçanin që dihet për një vetë është një revolucion i madh që ka ndodhur, edhe së bashku me trenerin Smet, i cili gjithnjë e ka përmend objektivën kryesore pas lojës barazhit, titullin e kampionit. Po flasim pak fillimisht për ndeshjen në pjesën e parë, pa skuadrën tuaj që çalënt dhe pranua golin, por çfarë ndodhi më njëherë në pjesën e dytë, erdhi rikthimi, dy gola të shpejtë. Po pikrisht në pjesën e parë patëm disa gabime, pikrisht edhe për atë morëm iniciativën me bë disa ndryshime ku qëllimi jonë, objektiva jonë në pjesën e parë që ta sulmojmë në zonën lehtësisë 6 metrit, po nuk ja rritëm atë objektiv, kështu që në pjesën e dytë qëm detyruar të ndrojmë diç nga loja, kështu që bënë më njëherë dy zaventësime, zaventësim lojtarin me përvojë siç e patën Zeynullahu, me qëllim që të tërhekëm lojtarët dhe ja rritëm qëllimit që në fillim të pjesës së dytë të shënojmë gol. Kështu që në vazhdimsi e shënuan dhe dy gola dhe arritëm objektivin që kena pas. Ja po shohim në prapavije dhe gëzimin e tifozëve të Llamkos Kosovës, forca sa është rëndësishme për qytetin dhe për këtë tifoz këtë trofe. Po, kom thonë edhe pe fillimit, po thëm, bukuria, jeshia e këtij kampionatit janë forcat të cilët e ka zbukuruar si vend as kur kemi luajtur edhe si mysafir. Për një arsye se në vështrim është një fakt shumë i gjallë. Futbolli fillon me mëngjes, me kafe, vazhdon me kafe, përfundon me rramje, me gjumë dhe gjithmonë është futbolli shpirtin e këtyre djemve. Prandaj këtë forcë me shpirt edhe me zemër ja dedikoj forcashave, shikuesve forca, secilit janë lojtarit 12 edhe mendoj që e kanë merituar edhe këta sikur se ne. Faleminderit shumë bekem për cilën e urimin edhe trajnerit të Smet Munishit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të ndëruar shikues, do të kemi edhe Milot Rashicën pas pak, njërin prej talenteve më të mëdhenj të futbollit të Kosovës, i cili u rikthye pas lëndimit dhe i ndihmoi skuadrës që të shpallej kampion. Urime Milot. Faleminderit. Arritë të realizoni edhe dy gola mjaft të rëndësishëm kundër Ferizajit javën që shkoi dhe ky sot që ishte i rëndësishëm së veçantë. Çfarë do thotë ky titull për ju në këtë moshë kaq të ri? Do të thotë shumë, pasi që i gjithë qyteti Vushtrezëm ka për krah, edhe besoj që me për krahin e tyne javë kom kthy me këto dy gola. A do të vazhdoni të jeni me Llamkos Kosovën apo pas kësaj do të shkoni jashtë? Se sapo të përfundoj kampionati, edhe ta ngritëm titullin, unë do të shkoj prapë në Gjermani, ku atje do ta vazhdoj karrierën. Faleminderit shumë, Milot. Faleminderit. Do të kemi edhe një opinion të trajnerit të Drenicës, Fadil Ramës, i cili humbi këtë sfidë edhe pse ishte në avantazh skuadra e tij. Çfarë ndodhi në pjesën e dytë? Fadil psua dy gola mjaft të shpejtë. Po, si duket zavendësimet që ishim detyruar t'i bëjmë, lojtarët kryesorë sulmues psun lëndime, edhe mendoj se ajo ishte si faktor që ndikoi në rrëmjen e lojës tonë. Mirë, ndoshta kjo ishte ndeshja e fundit e Drenicës në shtëpi. Ndeshën e ardhshme do ta luajmë si mysafir, një ndeshje që ndoshta nuk ishte mirë të përshëndetojmë në këtë mënyrë, por Drenicën mund ta presim më të fortë ndoshta në edicion të ardhshëm. Sidoqoftë, ajo është që thënë ju, pajtuhem me atë që thënë ju dhe neve na mbetet që lojën e fundit ta zhvillojmë kundër Ajvalis dhe do të shqyrojmë mundësinë të nxjerrim një rezultat pozitiv. Ndërsa sa i përket këtu në Vushtrisë, ja uroj fitoren edhe suksese në të ardhmen. Mirë, faleminderit. Edhe për juve. Do të kemi një opinion edhe të Labinot Demit, ndoshta drejtorit të klubit të Llamkos Kosovës, ka punuar mjaft kjo skuadër që këtë sinor të shpallej kampion. Edicionin e kaluar ju kujtohet ishte në barazh, ishte në prag që të largohej nga elita e futbollit kosovar, por ja që erdhi këtë sinor dhe gjatë shumicës së kohës ka qëndruar në pozitën e parë dhe aty e mbyll. Urime Labinot. Faleminderit shumë. Një punë mjaft e madhe gjatë këtij edicioni që kurorëzohet me titullin e kampionit në fund. Është një punë që kemi marrë, prej se kemi marrë klubin, nuk kemi dërzu, edhe kemi besu në titull, edhe së dërë titulli, në është ta me meritën matë madhe prej lojtarëve, prej qytetit, prej krejt, njerëzët që kam punu, dhere të merita, shkojnë dhere të njeri që maj vogël që ka qeni i bashkum klub. Kujt mund t'ja dedikoni këtë trofi? Forcës, qytetit, edhe gjithë lojtarëve që na kam përkra, edhe njerëz që na kam përkra, dhere sëtë. A mund ta presim më të fortë edicionin e ardhshëm Llamkos Kosovën? Shpresoj që po, dhe do të mundohemi që të jemi gjithmonë tashmë hap edhe në luftë për titull. Do të thonë ta bëjmë Llamkosin një klub shumë fort, shumë madh, edhe të jetë pretendent ndoshta me qenë në katërshën e madhe të Ligës së Kosovës. Ndoshta do të jetë e rëndësishme të krijohet ky stabilitet te skuadra kur dihet që në skuadrat kosovare nuk çndron ky stabilitet i madh. Kemi lëvizje të shumta prej edicionit në edicion. Ne
kemi punu me një strategji nashta ndryshe prej ekipeve tjera, ku ne kemi besu lojtarëve tonë që i kemi pasë. Do me thonë, vitin e kalum kemi luftu për eksistencë, edhe na kemi besu në këta fond të lojtarëve, ku nashta dhe kemi qenë pak të pësumë, për shkak se Miloti ka qenë i lëndumë, do me thonë lojtari ma i mirë në ekip, po me besim me një trener që i Smet Munishi, me një staf të mrekullueshëm që ka qenë gjatë gjithë kohës aty, kemi arritë për me fitu titullin pas 96 vjetë të melimit klubit që është Kosova. Faleminderit shumë Labino Turin. Faleminderit edhe gjithashtu edhe juve. Edhe i falenderoj gjithë ata që na kanë përkrah forcën, edhe gjithë njerëz. Edhe kjo ka qenë për mu kampionati më i fortë edhe më i rregull gjatë gjitha kohëra pas luftës së deri sot. Mirëmëngjes. Faleminderit edhe juve. Të nderuar shikues, ndoshta fatkeqësisht mungojnë sot te Llamko Kosova dy prej atyre aktorëve që kanë ndihmuar më së shumti skuadrës Semir Zeneli dhe Labinot Osmani, por do të kemi edhe një mendim tjetër të Faruk Satovsit. Faruk, urime. Faleminderit. Kampionit. Faleminderit. Pas 94 viteve ekzistencë që nga viti 1922 është në pritje vushtria për këtë titull. Po unë mendoj se kjo është një ndjenjë shumë e veçantë, është një rast i cili duhet t'i gëzohemi të gjithë. Pas një periode shumë gjatë, klubi arriti që në historitë klubit bëhet kampion. Unë mendoj se me organizimin e klubit që ka qenë pe fillimit kampionatit, mendoj se kemi qenë gjithmonë të parët dhe ajo është në fund edhe është plëcuë dhe është plëcuë dhe dëshira jonë. Si dhe që tjetë unë në randë parë këshami falenderu ata të gjitha generatat që kanë ja për këtë klub, edhe pronarin e këti për momentin, pronarin e jeton Sadiku, li qëri po mësë të shenë ajë nuk këshme me qenë në këtë pozit. Mendoj se meritat shkojnë për të gjithë, për gjithë qytetin, për gjithë kryesin, për gjithë futbolistët, për gjithë tifozët tanë. Unë mendoj se ky sukses edhe kjo merit ndohat për të gjithë së bashku. Si do që tjetë, unë mendoj se ky qytet e ka merituar si vjetë këtë titull, dhe unë mendoj se edhe shpresoj se ky qytet edhe ky ekip të vazhdoj edhe në kampionatet në arshëm në kësi mënyrë të shkelqej. Si se mos shkelqej dhe vushtreja, pëse mos kërqen të një ekip tjetër, të jetë futboli për para. Unë mendoj se kjo sezon ka qenë me mbi të gjitha është lutë futbol. Si do që tjetë kjo kampionat për mendimin tem ka qenë kampionatin maj regull dhe të tash, edhe unë shfrydzoj rastin të bëj apel të gjithë që në kësi mënyrë zhvillohet kampionatit gjithmonë në mënyrën më të mirë që është e mundshme. Faleminderit Faruk edhe një herë urime. Faleminderit së për juve, edhe një përshëndetje shkon për televizionin e ju, për stafin e ju, edhe për gjithë ata që me të vërtetë keni dhënë kontribut jashtëzakonisht madh për futbollin e Kosovës, sidomos me këto transmetimet e drejtë për drejta ndeshjeve tona. Mendoj se ju i keni dhënë një shi, ju i keni dhënë përparësi, ju i keni dhënë të gjitha të mirat futbollit kosovar. Faleminderit shumë. Faleminderit së për juve. Do të kemi edhe Arbër Prekazin tani në intervistë. Arbër, urime. Faleminderit shumë. Mund na thoni ku ishte ky çelësi rrënjësor i këtij dallimi kaq të madh i Llamkos Kosovës nga edicioni i kaluar me këtë të si vetmin? Së pari dua të them që dua të falenderoj këtë publik kaq entuziast që janë na kanë përcjellë çdo takim prej fillimit të sezonit. Jemi vetëm ekip që kemi pas publik mbi 2000 veta në çdo lojë. Edhe jam njeriu më i lumtur në botë që kena arrit mi gëzu këta njerëz, sepse është një qytet i vogël edhe është shtirë më bu kampion në një qytet kaq të vogël, ku i gjithë qyteti frymon me futbollin. Kurse dallimi me sezonën së parë dhe sezonën së dytë është se në sezonën e parë kemi qenë edhe pak më të fortë, që Denis Lirdona Medi ka shku kampionatin e Shqipërisë, ka qenë një pikë shumë e fortë e jona. Gjithashtu kemi pasur edhe disa probleme të vogla financiare, por megjithatë ne kemi qenë një shoqëni shumë e mirë, kemi qenë shumë bashkuar, edhe asnjëherë nuk na kanë bë mu luhat për mos me njek titullin. Kemi luajt disa lojë impresion, me gjitha të kemi arrit të avarujmë atë distancën prej ekipeve tjera, prej fillimin kampionatit deri tash, edhe në fundu kërërzu me titull kampionit. Për ty personalisht është titulli dytë kampion? Për mu është titulli dytë kampion, kam qenë kampion edhe me Trepshën, edhe si vjetë me Llamkos Kosovën. Për këto suksese falenderoj Zotin. A mund të presim edhe edicionin e ardhshëm të qëndrosh me Llamkosin? Nuk dihet, janë biseda me disa skuadra jashtë Kosovës, megjithatë nuk i dihet. Mirë, faleminderit Arbër. Faleminderit shumë. Do të kemi tani edhe Leart Eminin, edhe Leart i ka ndihmuar mjaft skuadrës. Leart, urime. Faleminderit. Çfarë po ndodh me ty? Edicionin e kaluar fitua titullin e kampionit me Prishtinën, erdhi te Llamkosi e fituat me Llamkosin 2 rresht. Po si vjet nuk ka qenë merita thujse individuale, ka qenë merita kolektive. Mendoj që skuadra është paraqitur mirë. Edhe në stinurin e parë kemi pasur disa oscilime në stinurin e dytë, por mendoj që ka qenë forma më konstante nga ekipet tjera. Kështu që me merit i kemi fituar lojt, nështë anë me merit edhe
disa nuk i kemi humbur, por mendoj që në fund u shpall më mirë Llamkosi që nga gjira e parë deri në fund e ka merituar këtë sukses. Tash keni ndeshjen e ardhshme me Prishtinën që ndoshta nuk do të ketë shumë rëndësi në këtë aspekt, por mund të presim një festë të madhe në Vushtrri. Po, për neve është më rëndësi si thua edhe festa, por edhe të tregojmë pak moral dhe na ndeshjet të paraqitemi thyse njëjtën paraqitje që kemi bërë edhe gjatë ndeshjeve tjera. Mirë, faleminderit lart. Faleminderit edhe juve. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra nga ky transmetim në Skënderaj. Jap fjalën edhe një herë kolegut Florim Canolli që të përmbyllë këtë transmetim. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra, e kujtoj edhe një herë Llamkos Kosova, shkampion i ri i Kosovës në futboll. Pasi fitoj në Skënderaj 3-1.